Ok, flasim për një tjetër gjë pozitive. Kur dola nga Bigu, shifja ato videot e mia edhe më duke vita goxha e mbushur, kështu që disa ditë më vonë, por e si ta kapsulat Your Day, të cilat jo vetëm që më kanë bërë të bie nga pesha, dhe njerëzit kur më takojnë live, thonë, po ti që ke me do, po të sa duke në Big, bëjnë edhe furnizimin e organizmit me të gjitha vitaminat edhe mineralet e dhura për të pasur një shëndet për kryer. Tani, janë këto kapsulat këtu të cilat merren 3 herë në ditë, dhe ju mund të konsumoni ushqim çfarë të doni mbas asaj, më porosisni edhe nga jashtë shtetit, unë po e bëj tag fashion më poshtë, por mua sot besoj është dita 11 që konsumoj, po sugjeroj dhe juve një puç natën për të pasur një shëndet për kryer. Tani, janë këto kapsulat këtu të cilat merren 3 herë në ditë, dhe ju mund të konsumoni ushqim çfarë të doni mbas asaj. Më porosisni edhe nga jashtë shtetit, unë po e bëj tag fashion më poshtë, por mua sot besoj është dita 11 që konsumoj. Po sugjeroj dhe juve një puç natën.